Dhe ndaj me ju diçka sepse është është një gjë interesante. Kjo na takon edhe neve në fakt. Çte zunim? Jo, nga kjo gravita, e kuptoj me zunin, kështu që shumë e modhe për mua nuk e. Shikoj më shumë Top Story dhe mësohesh. Atëherë, atëherë. Profesor Andrew Pribilski, i cili është një psikolog i Universitetit të Oxfordit, shpjegon se cila është fraza e vitit. E dini që Oxfordi fut fraza dhe fjalë të reja çdo vit, dhe këtë vit është kalbja e trurit. Kalbia e trurit. Kalbia e trurit. Tani, fjalori i madh i Oxfordit pasuron gjithmonë me terma të cilat të tregojnë edhe se çfarë është jeta që po rrethon, po na rrethon e po jetojmë. Në anglisht është brain rot. Brain rot. Okej. Okay. Dhe kalbia e trurit tani është në Oxford. Pra është në fjalorin e Oxfordit. Nuk është kalbia e trurit në mënyrën në kuptimin e parë, drejt për drejt, pra. Po është metaforike. Me kalbi e trurit ose brain rot përdoret nga Gen Z dhe Gen Alpha për kohën që ti kalon me orë të tëra në internet, duke parë meme, duke parë atë që ata quajnë si ta quaj çu përmbajtje të cilësisë së ulët, gjëra që nuk ta vën trurin në punë. Më vjen shikon aha. Harxon energji duke bërë. Jan këtu video burra me granë për shtëpi, gjëra. Të zëtruni kështu ndryshk. Të zëtruni ndryshk. Po, edhe kjo tani ka një emër, thon ata, pra ekspozimi, edhe në fakt mjekët thonë që po ka të bëjë ajo, ekspozimi i gjatë ndaj cilësisë së ulët në internet, ndaj gjërave që nuk ta vën trurin në punë, shkakton uljet e inteligjensës së përgjithshme të njeriu, të bie niveli inteligjensës. Të bien rrudhat e trurit, kam përshtypjen të sheshohet diçka. Imagjino kur s'ka fare. Henry David Thoreau e ka përdorur këtë fjalë për herë të parë në vitin 1854. 1854. Por Gen Z-ja e tanishme, edhe Gen Alpha, domethënë këta brezat. Po ky pse? Ky kalbi ky ka përdorur në një, ky ka përdorur në një kontekst të ngjashëm, me të drejtën, edhe fjalia që i kishte përdorur ti shtoj, ndërsa edhe ai për të njëjtën arsye, sepse ai mendonte që në atë kohë njerëzit nuk po konsumonin përmbajtje të mirë, inteligjente, pra ide më komplekse. Ideja është këtu që njerëzit duhet ta vrasin mendjen pak më shumë me ide pak më komplekse se sa memet në internet që janë kështu. Po. Ja kërkojnë kështu zero kapacitet trunor për ti konsumuar. Këto është ndërsa Anglia dhe Amerika po kujdesen shumë që mos na kalben patatet, po lejojnë të na kalben trut. Ky ishte konteksti në cilin ai përdorte David Henry, Henry David Thoreau. Dhe sot është rikthyer pra nga. Sot është rikthyer, e kemi trashëguar ndër vite. E kam përshtypjen që ka një vërtet tek ajo. Ma edhe mua më ndodh ndonjëherë, jo me orë të tëra, po një kështu çerekosh mund të tiki. Kur dalin sa rritse quhen këto shortse fani këtu. Po, këto shortsa të tyre që qeshim ne ose kanë informacione me vlerë, po mbas aty 15 minutat për shembull, ti thjesht shikon që ke dalë nga realiteti. Ja, një është njëra që gatuan, njëra që bën tonë. Nuk përdisoj video në një sketch po. Po. Kalbi i trurit ekziston tani është edhe në fjalorin e Oxfordit. Mirëmëngjes Ieri. Mirëmëngjes. Mirë se na ke ardhur. Edhe kështu. Na tregon. Po, na tregon pak brenda nisë çfarë kemi. Gjithë sybesh. Atëherë do të kemi dy të ftuar në live from Tirana. Do ta nisim me dermatologen Violeta Dajçe dhe do të flasim për problematikat që hasim më shpesh gjatë dimrit dhe si të kujdesemi për to. Dhe pastaj do të kemi të ftuar Niko Komanin dhe do të flasim për rrobat që na duhen gjatë periudhës së dhjetorit, meqenëse janë edhe festa dhe çfarë duhet që çorape gjata patjetër. Sigurisht edhe të jemi ngrohtë, por edhe të jemi stil në të njëjtën kohë. Edhe bukur edhe ngrohtë dhe stil. Sigurisht, të dyja bashkë. Me shtresa, po Santa është kokrajullit, se imi të më dhëtë. Më pëlqen Santa, shumë mirë. Kështu, kemi dhe një fitues, kemi fitues të pjesës për mundur? Jo, nuk e kemi një fitues, e mbajmë për nesër këtë. 35% e vajzave thonë se kjo do t'ishte një dhurat e bukur për festa. Nuk është geta. Ti që ke shkruar geta, s'ka lidhje fare. Është një gjë më e bukur. Po si si bëjnë kot. Kot, fshi kështu si thjesht apo geta. Si janë shpreha. Kush janë domo i veteranëve? Papuçë leshi, po jo mordial. Po jo mordial, kemi kërkesa. Mund të jetë shpreha ajo që këmbët i bëjnë geta. Ndërkohë do të marrësh kredi konsumatore, më duket që ta plotësosh të dhuratën, apo jo? Jo, të them të drejtën jo. Ë mirë, shqyrt, tash. Po ishin. Se bëj sigurisht kanë kërkesa. Ishin të shitjet. E keni parasysh, është kjo Black Friday e madhe kështu. Aha. Edhe jo s'ka që ju si ato, si ato të bangës fundit aty. Faleminderit Suzan. Faleminderit. Po flisim për pyetjen jo, pamundur. Po shikoj një nga këto këshillat e Financial Times që thoshte Black Friday, thoshte është ulur çmimi i naftës gjë 50%. Po, pyetë kishim. Ulje 50%, shtëpit janë ulur gjë 50%. Jo, janë rritur. Është ulur gjë buka 50%? Jo. Po që është rritja këto gjorë të të shu të më tanë. Këtë vitë si shte gjë Black Friday. Nëse të duhet një discount 100%,
Mos blej asgjë. Ndërtohet vetë. Ndërtohet vetë. Ka ndërtohet pa blej asgjë. Edhe shpinë të gjitha. Mirë, kemi një fitues. Ky quhet Adi. Është një djalë me numrin që i mbaron me 969. 969 është numri i Adit, ai ka qenë i pari që ka thënë se kënga në kuicin muzikor është Sandstorm nga Darude. Eca ty. Kështu që e dëgjojmë një klipin e shkurtër. How much is the fish? Është ajo. Po çon si ka. Po le më kam shumë se ka me pishk, ku ke trashë. Nesër do të kemi ATB 9AM, okay? ATB 9AM për nesër, se janë këto të pangatrushmet. Edhe atë mund ta kemi. Po me lek, sa lek? Ua çe bosat. Me gjeta apo dishe? Sa lek? Po që e brenda 10000 lekësh. Nuk ska, nuk japin lekë. Jo, ditë ai që merri 10000 lekësh ose smëjë fare, pastaj po e mbajtë shumë lart valla. Luca dush. Nuk merrin lekë fare, që ta nuk mos e bëj ditën me lek pa lek, nuk ka lek. Jo, do t'i japja unë këtë rast. Jo, mos jep, sas nuk t'japin. Jo. Ose gjeta se shkumroje, kaq këto të dyja ecin shumë. Ose sapun. Ore. Ka të gjëra për cilat jam blen. Ore, lek janë. Ore, po nga smojë këng, nëse merë një këngë, këngën që do në radio, nuk do ishte ti e gashme në momentin e dur të paguaje që digjoj e këngën që do. Po jo, sepse Top Albania Radio i ka gjithë thonë këngë dhe bukra, kështë s'kam në vetë paguaj. Shepa kundëm, se do pëpis. Please, mikin. Atëre. I lëm vendin njerit. Ka shumë për të thënë. Darude, Sandstorm, kënga e fundit për sot, bashkë takojmë nesër, ishte Wake Up-i për sot, 9:42 minuta. Ju përqafuthim.